Passi la AMV per andare. Is concorrente a E por Pusan. Sintere a goi per erta por. Sinti ka treguar se vazhdon të jetë e lidhur dhe se fjalet që kanë qarkulluar në rrjet nuk janë të vërteta. Gjatë një bisede me ndjekësit në rrjetet sociale, Sinti ka shkruar se ajo dhe partneri janë duke shijuar çdo moment. Jam në një lidhje dhe jam shumë e dashuruar. Jemi njohur nëpërmjet shoqërisë së përbashkët, në një klub. Më ra me njerë në sy me gjentilesën e ti dhe sy të bëjqeli. Në fillim, nuk ja të reguam me gjve, unë jam privatësisht, pastaj e bëm publike.